Hapet votimi. Parlamenti rrëzoi për të tretën herë kërkesën e Partisë Demokratike për të çuar në gjykatën kushtetuese çështjen e mandatit të deputetes socialiste Olta Gjaçka. Mbyllet votimi me elektronik. 65 deputetë të Partisë Socialiste abstenuan, 9 votuan kundër dhe vetëm 25 deputetë të opozitës votuan pro dërgimit të çështjes Gjaçka në kushtetuese. Ndërkaq, kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali lajmëroi se sot do të drejtohet Komisionit të Venecias për të kërkuar një opinion në lidhje me marrëdhëniet mes gjykatës dhe parlamentit dhe nëse kushtetuesja mund të përcaktojë apo jo se si duhet të votojnë deputetët. Teksa kuvendi ka zbatuar gjithë procedurën parlamentare për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, me që ky vendim nuk miratohet, pasi nuk arriti shumicën e kërkuar nga ligji, që nesër, si kryetare e kuvendit, do t'i drejtohem Komisionit Venecias për të marrë një mendim të specializuar. Dy vite më parë, Partia Demokratike kërkoi që mandati i deputetes Olta Gjaçka të dërgohet në gjykatë, pasi sipas opozitës, ajo ka përfituar pasuri publike në kundërshtim me kushtetutën. Majoranca e rrëzoi kërkesën e PD-s dy herë dhe dy herë gjykata kushtetuese shpalli se parlamenti e ka detyrim të votojë pro kësaj kërkese. Mbetet për të parë nëse opozita do të shkojë sërish në kushtetuese për çështjen e mandatit të ish-ministres së jashtme Olta Gjaçka.